Commissione Europeana di ECA presentuar para Parlamento Europeano una lista mossale contro Kosovo, Bashkimi Evropian të Kosova e gjen partnerin dhe aleatin e saj më të sinqer dhe të qëndrushëm në rajon vlerave evropiane, parimeve demokratike dhe interesave afatgjat. Kosova të tillë e ka qeveri, të tillë e ka popullin, së pari popullin e pastaj qeveri. Në raste, kemi qenë kritik në i Bashkimit Evropian, por as njëherë, as cinik, as të hidhruar. Nuk jemi as sot. Kur në dhjetor të vitit kaluar, dorëzuam aplikimin ton për antarësim, ato e bëm duke besuar se meritojmë që në një të ardhme të parashikueshme të jemi pjesë e këtij unioni, sepse besojmë në këtë union. Të njëjtin besim e kemi edhe sot. Raporti i fundit për vendin ton, i hartuar pikrisht nga Komisioni Evropian, e përshkruan dhe vlerëson Kosovën në dritën më pozitive në jetë. Si në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, si në demokratizim, si në zhvillim ekonomik, ashtu edhe në avancim të kornizës ligjore në përputhje me aki të Bashkimit Evropian. Aty e gjejmë hijen e vërtet të Bashkimit Evropian si organizëm mbikomtar i drejt e meritokrat. Dhe pavarësisht zhvillimeve rrethanore, ne e vlerësojmë përkrahjen e ndihmen e Bashkimit Evropian për gjatë gjithë këtyre viteve dhe mezi e presim pytësorin për antarësim, sepse Evropa është kontinenti ynë e Bashkimi Evropian është fati ynë.